Ju përshëndes ndërruar shikues nga lajmet e mesditës në Top Channel nga Titujt Kryesor Veçoj. Sot nisi mësimi në gjitha shkollat publike dhe private të vendit, 350.000 nxënës janë ulur në banka, ndërsa për herë të parë në shkolla janë futur 28.000 fëmijë. 238.000 nxënës kanë përfituar librat falas. Ekipi ynë kombëtar luan sot ndeshjen e dytë për Ligën e Kombeve, ku Qezdin do të përballet në Tiranë në ndeshje të fortë me Gjeorgjinë. Ekipi Silvinos vjen në këtë takim pas fitores në transfert me Ukrainën. Dronët rus po provokojnë duke hyrë në hapësirat ajrore të vendeve të NATO-s. Rumania ishte një prej tyre dhe ushtria ka ngritur në ajër avionët F-16. Dronët rus janë shfaqur dhe në qiellin e vendeve baltike. Sondazhi i gazetës The New York Times tregon se gara mes Donald Trump dhe Kamala Harris është shumë e ngushtë, ndërsa Republikani ka një avantazh të lehtë. Zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara mbahen në nëntor. Shohim tani më gjërësisht të zhvillimet kryesore deri në këto momente që flasim. Sot në gjithë vendin nisi mësimi në sistemin fillor, nëntëvjeçar dhe në shkollat e mesme. Në këtë edicion informativ në Top Channel do t'ju tregojmë atmosferën në të gjitha qytetet kryesore të vendit, por le të nisim në fillim me Tiranën ku na pret Kristi Gongo. Të përshëndes Kristi, cilat janë shifrat në total të këtij viti arsimor? Ardi të përshëndes, në fakt që në mëngjesin e hershëm të ditës së sotme të kësaj të hënë të 9 shtatorit, shikonim ngumzhimat e kryeqytetit për shkak se dëgjoheshin zërat e fëmijëve, prindërit që nxitonin me buqeta me lule për të përshëndetur mësuesit e tyre dhe për të nisur kështu vitin e ri shkollor 2024-2025 që numëron rreth 350.000 nxënës në gjithë sistemin arsimor parauniversitar, ku pas përfundimit edhe të regjistrimeve në klasat e para shënohen rreth 28.000 fëmijë që ulen për herë të parë në bankat e shkollës, ndërkohë në klasat e 10-ta, pra që kalojnë nga sistemi 9-vjeçar në arsimin e mesëm, do të jenë rreth 27.000 nxënës. Ka një rënje të dukshme në arsimin e mesëm, megjithatë, ajo që bie në sy në shkollat e kryeqytetit, në qendër të saj, vjet re se kërkesa është gjithmonë e lartë dhe për këtë ne në fakt jemi ndalur në shkollën Kosova me drejtoreshën e këtij institucioni arsimor, drejtoreshën Shkëndija Rapi. Faleminderit. Si ka nisur ky vit i ri shkollor, dita e parë e shkollës, sidomos për nxënësit e klasave të para? Faleminderit që jeni sot me ne në këtë fillim të ri të vitit shkollor 2024-2025. Çdo ditë e parë e shkollës për ne është një emocion. Unë kam vite që jam drejtoresh pranë kësaj shkolle dhe bashkë me fëmijët kemi po emocionin e fillimit bashkë me nxënësit edhe në mësuesit e shkollës. Shkolla jonë e vazhdon sot procesi mësimor, si zakonisht, si çdo vit tjetër, me nxënës afërsisht 640 nxënës, me 20 klasa mësimore, 19 klasa mësimore dhe një klasë e parashkollorit. Numri i nxënësve është gjithmonë në rritje, jemi munduar të ruajmë po ato kapacitet aq sa ka mundësi dhe shkolla të ofrojë. Përgatitjet për fillimin e ri shkollor kanë filluar 2 javë përpara se të nisë procesi. Është bërë shpërndarja e teksteve, është bërë shpërndarja e ngarkesës mësimore për mësues, është bërë ndarja e mësuesve kujdestar nëpër klasa, pajisja me tekstesh të bërë në kohë rekord, para se të filloj procesin mësimor pra dita e sot me mësimit, nxënësit kanë të gjithë tekstet shkollore, e dim tashme që janë tekstet falas. Bëhet fjalë për 238.000 nxënës të cilët përfitojnë libra falas në arsimin bazë fillor. Janë ata nxënës të cilët përfitojnë libra të reja, ndërkohë në klasat e tjera deri në klasat e 9-ta do të ketë përfitim të librave të përdorura. Kjo është atmosfera, në fakt kemi pasur gëzimin e nxënësve sidomos në arsimin fillor që kanë pritur me padurim fillimin e shkollës, ndërkohë në gjimnaz duket se situata është pak më e qetë dhe kjo është atmosfera.
atmosfera në sistemin arsimor para universitar. Mirë, ishim direkt me Kristi Gongo. Në nisje të vitit të ri shkollor, Kryeministri Edi Rama ka shkuar në Berat në shkollën Babdut Karbunara, një nga 25 shkollat e reja të ngritura në gjithë Shqipërinë. Ndjekim një pjesë të fjalës Ramës atje. Dëgohet përmes shifrave, dëgohet përmes komunikimeve mbi shifrat, por nuk ndjehet drejt për drejt në buxhetet familjare të njerëzve që të përfshi edhe pensionistët. Dhe për këtë arsye ne jemi duke punuar intensivisht pikërisht mbi të dhënat kuptimplota dhe që na mundsojnë tani më që të fillojmë integrimin e pensionistëve në hapësirën e kësaj rritje ekonomike gjithëpërfshirëse, në mënyrë që edhe pensionistët të fillojnë të ndjejnë hap pas hapi drejt Shqipërisë 2030, atë që është besoj plotësisht e ndjeshme, le të themi, në buxhetin familjar të mësuesve dhe mësuesve, që sot e kanë pagën mesatare 950 euro. Një pagë tani më në nivelin e vendeve më të përparuara të rajonit tonë dhe një pagë e cila patjetër krijon premisat për të kërkuar më shumë nga vetja mësuesit dhe ne nga mësuesit. Dua që t'i shpreh një respekt posaçëm profesor Fundos, një mësues i shkollës Babdut Karbunara, për i të vërtetës me pahir, jo me dëshirën e ti, sepse u më thonjë za degdis në Berat për arsye të asaj kohe, dhe sot një pedagog vizitor në Universitetin Aristoteli në Selanik. E thashu degdis me pahir, po në fakt nëse ka një vend që nga halli mund zgjedhësh kur thon do të degdisim, është Berati, edhe pse në atë kohë, dhe jo vetëm në atë kohë, por edhe në kohën kur unë vija në Berat, përpara sa ne të merrim detyrën, Berati ishte një... Ishim me Kryeministrin Edi Rama nga Berati në nisje të këti viti të ri shkollor. Tirana ka edhe numrin më të lartë të nxënësve që ndjekin arsimin dhe dita e parashkollës rezervon gjithmonë një trafik të rënduar. Për këtë vit, bashkia ndali lëvizjen e mjeteve të rënda dhe atyre që bëjnë furnizime për 2 orë, ndërsa policia ka qenë në gatishmëri. Lidhemi me gazetaren Doriana Bezat. Doriana, të përshëndes, si ishte trafiku në ditën e parë të shkollës? Për shëndetje Ardi, policia e shtetit dhe bashkiake, sidomos në kryeqytet, kishin intensifikuar masat për të mos patur një trafik të rënduar dhe për të arritur këtë, ata kërkuan mirëkuptimin e të gjithë qytetarëve që të shmangnin sa të mundin përdorimin e makinave personale, nëse ishte mundësia që të çonin fëmijët në këmbë në shkollë ose të përdornin trafikun, transportin publik, por megjithatë, në disa akse pati trafik ditën e sotme, por nuk pati bllokime dhe nxënësit arritën që të shkojnë në kohë në shkollë. Por nga ana tjetër, policia për mbarvajtjen e jo vetëm ditës së parë të shkollës, por gjithë vitit akademik ka ndërmarrë një plan masash duke bërë fillimisht një analizë të riskut në qytetet ndryshme, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në qytetet ndryshme të vendit, për të parë se ku janë shënuar incidentet me nxënës dhe në këto zona janë shtuar patrullat e policisë, të cilat do të kenë për detyrë që gjatë gjithë vitit shkollor të jenë në këto akse për të patrulluar dhe për të shmangur konfliktet në kuadrin edhe të paketës së sigurisë në shkolla, e cila do të operojë edhe gjatë vitit të sotëm me oficerët e shkollave, me oficerët e policisë kriminale, të cilët do të vijojnë
në shkolla, po ashtu edhe me oficerët e sigurisë, të cilët do t'japin informacion të dorës së parë për të shmangur këto incidente. Mirë, ishim direkt me Doriana Bezat për trafikun e rënduar në ditën e parë të shkollës. Shkojmë tani direkt në qytetin e Durrësit me Vali Qyrfyçin. Përshëndes, Vali, cilat janë shifrat dhe atmosfera e këtij fillim viti shkollor aty? Përshëndetje Ardi, edhe në qytetin e Durrësit atmosfera ka qenë festive që në orët e para të mëngjesit, ku rreth 27.000 nxënës u kthyen në bankat e shkollës dhe për herë të parë ulen në to edhe 1.800 voglush, të cilët nisin kështu rrugën e gjatë dhe të bukur të dijes. Ndërkohë duhet thënë se 5 vite pas tërmetit të vitit 2019, ku u dëmtuan rënd edhe 49 godinë, dina shkollore, 40 prej tyre janë tashmë të rikonstruktuara apo të rindërtuara nga e para dhe një pjesë e tyre kanë çelur dyert për nxënësit dhe stafet pedagogjike ditën e sotme, ndërkohë që 9 të tjera janë në proces dhe duhet thënë se brenda kësaj vjeshte do të mbyllen edhe 3 godina arsimore të cilat janë në rindërtime sipër. U ndodhen pikërisht para gjimnazit publik në infrashur, i cili gjithashtu ka çelur dyert sot për herë të parë pas 5 vitesh që nuk ka qenë në dispozicion të nxënësve të tij. Ndërkohë duhet thënë se problematike ka që është vetëm situata e gjimnazit Gjergj Kastrioti në qytetin bregdetar të Durrësit, i cili për shkak të objekteve arkeologjike të gjetura pret një zgjidhje përfundimtare për të çelur dhe ai dyert për nxënësit e tij. Po Ardi. Ishim direkt me Vali Qyrfyçin nga Durrësi. Emocionet e ditës së parë të shkollës i provoi edhe një numër i lartë nxënësish në gjithë qarkun e Fierit. Sipas të dhënave zyrtare, 680 voglush janë regjistruar në klasën e parë në Fier, ndërsa në total në gjitha shkollat ndërveçare të këtij qarku ka nisur mësimin 9429 nxënës. Në arsimin e mesëm numërohen 2013 nxënës. Në Mallakastër nxënësit e rinj janë 93 në shkollat nëntëvjeçare dhe 1404 nxënës në të mesmen 509. Në Patos numri i nxënësve të rinj është 128, në nëntëvjeçare 1397 dhe në gjimnaz janë 333 nxënës. Ndërkohë në Roskovec janë ulur për herë të parë në bankat e shkollës 128 nxënës, 1730 janë në shkollat nëntëvjeçare dhe 530 në të mesmen. Një nga aspektet më pozitive të këtij fillimi të vitit shkollor është fakti që asnjë shkollë në qarkun e Fierit nuk është mbyllur për shkak të mungesave në nxënës. Ndërkohë, 8 shkolla janë aktualisht në proces të rikonstruksioni për përmirësimin e infrastrukturës arsimore dhe krijimin e kushteve më të mira. Në Vlorë na pret gazetari Mikel Marsi në këto momente. Të përshëndes Mikel, cilat janë shifrat e nisjes së vitit të ri shkollor në të gjitha bashkitë e qarkut të Vlorës? Ardhi, të përshëndes. Në fakt edhe në rrethin e Vlorës ditën e sotme janë hapur të gjitha shkollat dhe 11350 nxënës janë ulur sot në bankat e shkollës. Vlen të theksuar se për herë të parë në bankat e shkollës ditën e sotme Ardhi janë ulur rreth 853 nxënës, ndërkohë që në gjimnaz, pra për herë të parë në gjimnaz, rreth 800 nxënës. Ajo që bie në sulmin e sotme Ardhi ishte një trafik disi i rënduar, edhe pse policia rrugore kishte marrë masa në të gjitha akset rrugore të qytetit të Vlorës, por edhe në afërsi të shkollave për mos pasur trafik, por ajo që bie në sy të gjithë prindrit të fëmijëve të tyre i kishin çuar me dhe i çuan me makina ditën e sotme. Në ditë dhe ajo që flen për theksuar Ardhi, na 28 shkolla të 9 vjeçare të gjitha janë të hapura, edhe 9 gjimnazet të rrethit të Vlorës janë të gjitha të hapura dhe nuk për shkak se nxënësit kanë qenë të shumtë në këto shkolla. Qartë, ishim me Mikel Marsin. Zhvendosemi tani në veri me Klodian Zhivanin. Përshëndetje Klodian, Shkodra, sa nxënës ka sot në bankat e shkollës?
Ardi, rreth 20.600 nxënës janë ulur në bankat e shkollës sot në të gjithë qarkun e Shkodrës, ku pjesa më e madhe e tyre, rreth 14.500, janë në bashkinë e Shkodrës, ndërsa rreth 2.000 nxënës në total janë ulur për herë të parë në bankat e shkollës. Mësimi ka vijuar normalisht në të gjithë qarkun, ndërsa me nisjen e vitit të ri arsimor është edhe lajmi i mirë se dy shkolla do të rikonstruktohen totalisht në Shkodër. Janë disa shkolla cilat do të mbyllen kryesisht në zonat e thella malore, por nxënës do të transferohen ato shkolla të cilat tashmë konsiderohen si shkolla të bashkuara, ku sipas drejtorisë arsimit do të sigurohet edhe transporti. Shqetësues për gjithë qarkun e Shkodrës është fakti se në 44 shkolla në të gjithë qarkun nuk do të ketë klasa të para si vjet për shkak të mungesës së numrit të nxënësve në klasën e parë. Nga Shkodra me Klodian Zhivanin do të zhvendosemi në Korç me kolegen Dhoriela Çule. Dhoriela, si ishte dita e parë shkollës në Korç, Pogradec, Kolonjë dhe Devoll? Sa fëmijë janë në bankat e shkollës? Në gjithë qarkun e Korçës janë rikthyer ditën e sotme në shkolla 21.080 nxënës. Sigurisht që gjallëria është ndjerë në të gjitha qytetet, por edhe fshatrat prej mëngjesit herët e ata që e reflektojnë më shumë janë nxënësit e klasave të para. Për këtë vit në klasë të parë janë regjistruar 1.302 nxënës, ndërkohë që në klasën e 10 janë regjistruar 1.277 nxënës në të gjitha shkollat e qarkut të Korçës. Gjithçka ka ecur në normalitet, ashtu si kundër ndodh çdo ditë të parë të fillimit të vitit të ri shkollor. Nxënësit janë takuar me mësuesit e tyre, drejtuesit e institucioneve të cilët ju kanë uruar atyre shumë suksese, ndërkohë që në një pjesë të madhe të shkollave mësimi ka përfunduar disi më herët në ditën e parë, pasi nxënësit kanë marrë të gjitha urimet, por edhe këshillat për vitin e ri shkollor. Mirë, Dhoriela Çule, live nga Korça. Elbasani është një nga qarqet me numrin më të lartë të shkollave pas Tiranës dhe Fierit. Në Elbasan na pret Bruna Kërçyku. Bruna, përshëndetje, sa është numri nxënësve në të gjitha shkollat e bashkive të qarkut Elbasan? Ju përshëndes, në fakt unë zgjedh ashtu si çdo vit që fillimin e vitit të ri shkollor ta përcjell nga shkolla simbole e qytetit të Elbasanit, i shkolla normale e cila sot mban emrin Luigj Gurakuqi. Ashtu si në të gjitha shkollat e qarkut të Elbasanit, edhe këtu mësimi ka nisur normalisht, sigurisht me gëzim, deri diku edhe lot mes më të vegjëlve, ata që për herë të parë ulen në bankat e shkollës. Janë 15.333 nxënës vetëm në bashkinë Elbasanit që nisin sot mësimin 1164, prej të cilve në klasë të parë dhe 1190 në klasë të 10, pra gjimnazistët e klasës së 10 të vitit të parë. Ndërkohë risia është që në bashkinë Elbasanit këtë vit dy shkolla hapin dyert për vitin shkollor 2024-2025, tërësisht të rikonstruktuara shkolla artistike Onufri, e cila disa vite më parë ne në Top Channel kemi ngritur problematikën për kushtet e kësaj shkolle, e cila duke qënë një shkollë teknike paraqiste vështirësi për nxënësit e kësaluanin veglat muzikore në kushtet të vështira. Sot, shkolla hap dyert në kushtet tërësisht të bashkohore, së bashku me gjimnazin Konstantin Kristoforidi, i cili shumë shpejt pritet të nisë edhe ai, jo vetëm i rikonstruktuar, por me hapësira më të mëdha tashmë për shkak të numrit të madh të nxënësve që frekuentojnë këtë gjimnaz. Mirëshim nga Elbasani me Bruna Kërçykun. Në Lezhë është duke na pritur korespondentja Brigjilda Deda. Përshëndetje Brigjilda, cilat janë shifrat e vitit të ri shkollor atje? Të përshëndes Ardi, nga shkolla nënveçare Gjergj Kastrioti, një shkollë re tashmë e rindërtuar në bashkinë e Lezhës, ku në bashkinë e Lezhës gjithsej numërohen 7.437 nxënës, e ndërkaq vijojmë me bashkinë e Kurbinit, ku gjithsej janë 4.871 nxënës, e ndërsa në bashkinë e Mirëditës janë gjithsej 1.820 nxënës. Në të gjitha shkollat procesi mësimor ka vijuar normalisht ditën e sotme, ku duhet themi në fakt se shkolla Beslidhja ka qenë ajo të cila ka patur numrin më të lartë të nxënësve të regjistruar në klasën e parë, sidomos në klasat e muzikës që janë hapur vitet e fundit, ku kemi patur mundësi të shikojmë edhe koncerte recitale të bërë nga vetë fëmijët e këtyre klasave, të cilat vazhdimisht janë duke u rritur në shkollën Beslidhja, ku vitet e fundit nuk është duke funksionuar jo vetëm si shkollë nënvjeçare, por tashmë është futur edhe muzika. Ishim direkt nga Lezhë me Brigjilda Dedën.
Ambasadori Amerikan në Beograd, Christopher Hill, jep një shpjegim vendimit të Vučićit për të bler avion të luftarak nga Franca. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, komentoi blerjen e avionëve francez nga ana e Serbisë. Në një koment të përcjell nga mediat në Maqedoni, diplomati i lartë amerikan thotë se përpos avionëve, Beogradi bleu edhe raportet me forcat ajrore të NATO-s. Mendoj se Serbia po merr vendime strategjike të rëndësishme. Një prej këtyre vendimeve lidhet me blerjen e avionëve Rafale. Ajo që po bën Serbia nuk është vetëm blerja e avionëve, por blerja e marrëdhënieve me forcat ajrore të Aleancës Ushtarake të NATO-s. Mendoj se kjo është shumë e rëndësishme dhe nga kjo nuk ndryshohet situata në terren në Kosovë. Kjo nuk do të thotë se ne nuk duhet të merremi me gjendjen në Kosovë, por po them se të gjithë jemi në një mendje në këtë drejtim dhe duam të shohim një zgjidhje. Kam bindjen se ajo që keni parë me vizitën e presidentit Macron, si dhe me vizitën e kancelarit Scholz, përfaqëson një ndryshim shumë të qartë të qasjes dhe do të dëshironim të shihnim që kjo të vazhdojë në përputhje me dëshirat e popullit serb dhe të udhëheqjes serbe, është shprehur Hill. Ambasadori shtoi se nuk janë aty për t'i thënë Serbisë se çfarë duhet të bëjë ose si të orientohet. Vendimet theksona ai ata duhet i marrin vetë. Perëndimi vazhdon të ketë shpresa në ndryshimin e qëndrimit të Beogradit. Pak ditë më parë, i dërguari i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak pohoi se Serbia e ka tërhequr letrën e dërguar Bllokut Evropian vitin që shkoi, ku shprehte rezerva për marrëveshjen e rrugës drejt normalizimit të marrëdhënieve. Dronët rusë po provokojnë duke hyrë në hapësirat ajrore të vendeve të NATO-s. Rumania ishte një prej tyre dhe ushtria ka ngritur në ajër avionët F-16. Dy shtete anëtare të NATO-s dhanë alarmin për shkelje të hapësirës së tyre ajrore nga dron rus. Rumania njoftoi se një dron i Moskës ka hyrë në qiellin e saj gjatë sulmeve që Moska ndërmori gjatë NATO-s kundër Ukrainës, dhe Letonia po ashtu njoftoi rrëzimin e një mjeti ajror pa pilot në pjesën lindore të vendit. Bukureshti menjëherë ka aktivizuar avion luftarak të tipit F-16 për patrullimin e hapësirës ajrore, ndërsa njoftoi banorët e dy rajoneve lindore përmes mesazheve me tekst që të bëjnë kujdes. Rumania tha se po heton mundësinë e një pike ku mund të ketë rënë mjeti fluturues në një zonë të pabanuar përgjatë kufirit me Ukrainën. Nuk ka pasur njoftime për viktima apo dëme. Mircea Cioana, zëvendës sekretari i përgjithshëm i NATO-s në largim dhe ish diplomati lartë rumun, u shpreh se Aleanca Ushtarake e dënoi shkeljen e hapësirës ajrore të Rumanisë nga Rusia. Edhe pse nuk kemi informacione që të tregojnë se bëhet fjalë për një sulm të qëllimshëm nga ana e Moskës kundër aleatëve, sërish këto akte konsiderohen të papërgjeshme dhe potencialisht të rrezikshme, deklaroi ai. Ushtria e Letonisë pranoi dhe ajo se nuk ka tregues se Moska apo Minsku i kanë nisur dronët qëllimisht drejt vendit të saj. Në një deklaratë publike, ushtria letoneze tha se ka identifikuar vendin e rrëzimit të dronit dhe po vazhdon hetimet. Kancelari i Gjerman Olaf Scholz ka refuzuar thirrjet për të mbajtur zgjedhjet parakoshme pasi ekstremistët e djathtë siguruan fitore mbreslënëse në zgjedhjet e fundit. Olaf Scholz nuk do të përballet me votbesimin në parlament dhe nuk dëshiron zgjedhje të parakoshme. Kancelari i Gjermanisë insiston se qeveria e tij e ka shumicën për të kryer detyrat e saj. Politikani socialdemokrat pohoi për ZDF-n se këto janë ide të hedhura prej opozitës çdo 2 apo 3 javë, siç tha ai. Scholz i mendon se krijimi i qeverisë në Gjermani edhe për disa kohë do të vazhdojë të mbetet i vështirë. Druhem se çfarëdo që të ndodhë në vitet e ardhshme, edhe për shumë kohë në Gjermani do të kemi konstelacione në të cilat do të jetë mjaft e ndërlikuar të krijohet qeveria. Këtë do ta shohim në federat si edhe në lande, shprehet ai. Si rjedhoi, thekson kancelari, do të varet se si ne do të arrim bashkërisht një stil që të qeverisin bashkë disa parti, të cilat në themelimin e tyre asgjë e kishin menduar të bashkëpunonin ndonjëherë. E megjithatë, qeverisja të funksionojë duke pasur arritje. Në këtë nivel, koalicioni aktual ka arritur shumë, mendon ai. Scholzi u shpreh sidoqoftë i gatshëm për kompromise për bisedime të reja të mundshme lidhur me temën e emigracionit mes qeverisë, opozitës dhe landeve. Ne kemi kthime në kufi, kemi kontrole kufitare dhe një menaxhim efikas të kufirit, gjë që duam ta zgjerojmë edhe më tej me mbështetjen e opozitës, u shpreh Scholz, ndërsa hodhi poshtë me forcë dense koalicionin qeverisës e ka nënvlerësuar çështjen e emigracionit.
Sondazhi i gazetës The New York Times tregon se gara mes Donald Trump dhe Kamala Harris është shumë e ngushtë, ndërsa Republikani ka një avantazh të lehtë. Gara për zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet e Bashkuara duket tetë ngushtë, e dëshmuar kjo edhe nga anketimi i fundit i realizuar nga New York Times dhe Siena College, një sondazh ky që gëzon reputacion dhe besim të lartë mes amerikanëve. Nga gati 1700 votues të regjistruar, të cilët janë anketuar në periudhën ndërmjet 3 dhe 6 shtator të këtij viti, 48% thanë se do të votonin për Trumpin, ndërsa 47% pohuan se do të votojnë për Kamala Harris. Avantazhi në këtë situatë konsiderohet i papërfillshëm, duke marrë parasysh se marzhi i gabimit të sondazhit llogaritet në plus minus 2.8%. Por ai tregon nga ana tjetër se kandidati republikan për president dhe rivalja e tij demokrate kanë një nivel thuajse të njëjtë mbështetje në javët e fundit përpara zgjedhjeve. Sipas anketimit, votuesit amerikan mendojnë se duhet ta njohin pak më mirë Harris, ndërsa mendimet e tyre për Trumpin janë kryesisht të përcaktuara. Gati 30% e votuesve të mundshëm thanë se kishin nevojë për më shumë informacion mbi kandidaten demokrate dhe vetëm 9% pohuan të njëjtën gjë për Trumpin. Sondazhi nxjerr në pa faktin se debati presidencial i së martës mund të jetë një moment vendimtar për garën presidenciale. Zëvendës presidentja demokrate do të ketë mundësinë të japë më shumë detaje mbi politikat e saj, kur të përballet me ish-presidentin Trump për 90 minuta. Duke qenë se gara është kaq e ngushtë, atëherë edhe një rritje sado e lehtë e mbështetjes për secilin nga kandidatët do të ishte mjaft domethënëse. Një tajfun goditi Vietnamin duke shkaktuar dëme të mëdha. Yagi, tajfuni më i fuqishëm në Azi këtë vit, ka lënë pas 22 të vdekur, mbi 200 plagosur si një vazhd shkatrimesh të mëdha në Vietnam. Stuhia e mbajti vendin në darën e saj për rreth 15 orë. Në shumë zona jo u shoqërua me rreshje të dendur, andaj autoritetet paralajmëruan nga rreziku i rrëshqitjeve të tokës dhe përmbytjet. Në gjirin e preferuar prej turistëve, Ha Long, i klasifikuar si trashëgimin botërore nga UNESCO, shumë anije u dëmtuan rënd ose u shkatruan plotësisht. Kryeministri i vendit, Pham Minh Chinh, organizoi një videokonferencë me përfaqësues nga 26 provinca dhe qytete të prekura nga Yagi për t'u konsultuar lidhur me pasojat e stuhisë. Bilanci i dëmeve është mbi 3000 shtëpi të dëmtuara, 120.000 hektar fusha orizit përmbytura dhe mbi 1.000 biznese peshkimit shkatruara dhe të përmbytura. Ka gjithashtu në shumë zona rënje të elektricitetit dhe të telekomunikacionit në Hanoi. Më parë, si pasojë Yagit, edhe në Kinë dhe Filipina ka patur të paktën 24 të vdekur. Në një studim të publikuar në Korik, konstatohet se ndryshimi i klimës bën që tajfunet të krijohen afërsi të brigjeve, duke përfshirë më pas vendet me më shumë shpejtësi dhe fuqi. Ekipi ynë kombëtar luan sot ndeshjen e dytë për Ligën e Kombeve në Tiranë, ku Qezin do të përballen në një takim të fortë me Gjeorgjinë. Ekipi Silvinios vjen në këtë ndeshje pas fitores në transfert me Ukrainën. Dhe ishin këto lajmet e mesditës këtu në Top Channel, nderuar shikues. Shqipëria Live me Sidor Elagjoni në këtë sezon fillon pas pak. Mirupafshim bashkë.